Sotës një maj, apo dita ndërkomtare e punës, dhe njëjta rrugët e qytetit i gjen pothuajse të zbrazura. Në Gustivar kjo ditë gjithnjë është trajtuar si fest në vend të protestave që do t'i bënin punëtorët për përmirësimin e të drejtave të tyre në vendin e punës. Por kësaj radhe, as festa e as protesta. Qytetarë që janë këtuam thonë se, marë parasysh situatën e punëtorve në vendin ton, sot të gjithë duhet të ishin në protesta, sepse pozita e punëtorit është e ulur e në përkëmbur dhe nënvlerësuar. Për më keq thonë se, as punëtor nuk mund të jesh, sepse nuk ka as vende pune. Ka nga ta që kujtojnë pikniqet e bukura në natyrë, por që këtë vit e kanë të pa mundur t'i bëjnë, shkaku i Ramazanit dhe gjendjes pandemike. Për heru kanë mungu drejtet e punëtorve dhe apet mungojnë, edhe të protestojnë, askush nuk i merë parasysh. Dhe privatnike që kështë i shofish, këtë punojnë. Edhe pse o festa një majtë, askush nuk i merë parasysh drejtën e ti punëtori. Pse që të me dzejës punojnë? Kjo ditë e punëtorit, vetëm të ne se respektin alisë si duhet. Ditë e punëtorit, së më këmë jetu në Evropë. Evropë në ndryshe, respektohet e nderohet. Punëtorit të kjenë drejtë, të herën e parë të kjenë punësinë mirë, rrogat e mira, të kjenë drejtat e veta, tradhtime më s'kenë, gjithë të mira të kjenë. Se me këtu ma shumë ka tradhtime, pa punësim ka. Treba da se protestira pravilno, den na rabotniku, në lijë. E zashtë në protestira to, da krada vladat. Me të drejtë duhet të protestohet, është dite e punëtorit. Ne shohim në shoqëri se çka po ndodh, nuk ka asnjë të drejtë. Sot duhet të ishim të gjithë në rrugë, të kërkonim vende pune. Njerëzit nuk kanë bukë për të ngrënë. Ku e festojmë kjo shpaja, ku dhe? Për shkak se nuk ka lek, pare nuk ka. Do të dalish me familjen, po të hash nesër, jo të dalish trash, tash kullof. Bash tash i të shkoj për që. Sot të shkoni, po. Të shkoni vetë apo me familjen? Me familjen. Da shkojmë, da dalën, da ecëm, da vim, kita për. Mungojnë gjitha gjoja, ta mo s'ka kitë bëjë, kita bëjmë qëtë. Njerëzit kanë krizë, kanë probleme, kanë... Drejta punëtorëve s'ka hiqë, asë sen s'ka. Katastrofë është. Gjithë pa punë që, si në shirë një vetë. Korona, s'ka punë, s'ka pare, s'ka sen. Do të protestohet, Alisë, si kanë do të shrasti. Më s'ka përgjit të protestoj, që në gjithë botë. 1. maj, praznikot në rabotniçkit e rabotnicit. Edhe Kryeministri i Maqedonisë Veriut Zoran Zaev e ka uruar 1 maj në apo ditën ndërkombëtare të punës me anë të një video mesajji. A i ka nënvizuar se pagat janë rritur dhe do të vazhdojnë të rriten edhe krahas pandemisë globale. Edhe për skaj gjengje së krizës globale, COVID, pagat vazhdojnë të rriten dhe të njëta do të rriten edhe mëtej. Për më pak se 4 vite, paga minimale arriti në 9.000 deri më 15.000 denar. Kjo është më shumë se 6.000 denar për muaj për një person, apo 72.000 denar, më shumë se për çdo punëtor në vit. Pagat veçanërisht u rritën në shëndetësi, arsim por edhe në armat, në polici dhe në sektorin social, kurse subvencionet për kontributet ndaj kompanive. Rreth 200.000 punëtor në sektorin real fituan paga më të larta, ka deklaruar Zaev. Kujtojmë se 1 maj njihet si dita ndërkombëtare e punës. Ky manifestim lindi nga lufta e punëtorve për të kërkuar dhe siguruar të drejtat, lirit dhe kushtet e punës dhe të jetesës. Kremtimi 1 majit lidhet ngushtë me protestat e përgjakshme të 10 mijëra punëtorve të fabrikave të Chicagos në Amerikë më 1 maj të vitit 1886. Ata kërkonin orar të punës deri më 8 orë, paga mesatare të garantuara, pajisje mbrojtëse në vendin e punës e tjerë.